Do të shkojmë njëherë tani tek një tjetër material i përgatitur nga gazetarja jon Anilda Kaçaçi, e cila na tregon se duhet të kujdesemi edhe tani në stinën e dimrit për lulet, po në ç'mënyrë që në pranverë ato të jenë sërish të gjelbëruara e të lulësuara. Lulet dhe dimri nuk kanë gjithmonë një raport të ngrohtë dhe shumë të dashur. Ato janë kryelarta edhe të përkdhelura, ai pak i ftohtë e kryeneç. Atëherë, i dorëzohemi pa kushte bukurisë së tyre. Lumturi Roshi është një personazh shumë i dashur. Ai është mësuese anglishteje në shkollën 100 vjetori, por shpirtin e ka tek lulet. Na tregon se si ruan lulet e saj nga dimri ashpër. Faleminderit shumë që erdhët, unë më zivo prisja të vinit, sepse qëlloj dhe një dit në fakt që unë po merem me lulet, dhe unë merem tre në vit me to, merem në shtator, tani është faza e 2 dhe faza e 3 është fund të aprilit, sepse kjo është një lloj lule e shpatore, e cila është shumë rënjë. Dhe tani në shkurt ato do të çelin sythet të tjera dhe duhet patjetër unë t'i heq rënjët që nuk janë të dobishme si puna e këtyre, ja ku janë rënjët. Do të apres të gjitha t'i heq që ato të qelin deg të tjera. Ne folëm për pjesën e rënjve që duhet të zhëndëzoshme t'ja u heqim që dhejo t'i jeti shkrifët dhe për t'i rritur, nuk e dine do t'a besoni ju, nga një filiz, si puna e kësajt, e cila këputet, ja ku i ka rënjët, unë e kam lënë 5 dit në ujë këtë. Do më një këpus dhe i fus në ujë që unë t'i zëvëndsoj ato që nuk janë më për t'u rritur. Dhe unë e këpus nga kjo, është lastari lules, që zjatet, ja. Të gjitha këto degët që janë këtu në majë, si puna e kësaj këtu, unë e këpus, ja, vërë e frida të tani, dhe e fus në ujë dhe kjo, rënjët dalin këtu. Rënjët dalin këtu. Dhe për rezultat një shky. Për 5 dit kam 5 lule të reja. Dhe më thëmë, nga një degët tjil janë të gjitha këto që janë, dhe është dashur një vit e gjysëm të bëhen gjithë të lule. Këto janë lule që i përbalojnë të ftoftit dhe nuk ka, prandaj kam preferuar të mbaj gjithë periudhën e dimrit deri në fund të prillit. Në fund të prillit, pastaj mund të zëvendësoj me lule që kanë ngjyra, por kujdesi është që t'u hedhuj një herë në javë, vetëm të premto vë hedhujon. Çdo ditë kur vi i hedh një sy, ka gjethe thara do nuk lasi gjethe that që t'jet aty. Dhe faza është kjo që po bëj unë sot, domethënë thjesht duan ujë pak. Të dish si e kanë gjendjen e rënjve dhe po bëj këtë punë që po bëj sot që ato të çelin filiza në shkurt dhe në mars. Në stinën e ftoftë ato, si në stinën e ftoftë, si në stinën e nxehtë ato janë tek shkallët. Janë nga shkalla e parë që janë me shkronja të gjitha shkallët deri ke shkalla e fundit dhe gjithsej bën 25 vazo. Ato janë të mijat, nuk kujdeset as kush tjetër për to. Dhe kur unë bëj këtë punë që po bëj sot, kam dy nxënës të preferuara që i kanë qef lulet dhe unë i bëj bashkë me vajzat dhe lulet. Edhe në verë, nëse asnjë mësues nuk vjen, unë marr drejtorin telefon dhe i them kur mund të vi të shoh lulet dhe kam dhe ke zyra, kam aloe vera duke dritarja që këtu mbrapa meje, që i kam shumë merak gjatë gjithë stinës së verës. Ky është problemi, po unë vi 2-3 herë gjatë verës. Në këtë periudhë, po thashë njëherë është faza e dytë që unë ndroj dheun, sepse jo e pas sa rrojnë ka çdo lule, dhe nëse dheu është i lagësh dhe me krimba në fund, ajo nuk rritet më. Edhe kjo lulje e madhe këtu duket shumë e shëndetshme po ta shikosh, po po ta derdhim, sill me Lisa? Jo. Po ta derdhim, po ta shohim, ajo nuk po rritet, po se ka bukurinë siç duhet, vetëm për shkak të rrojnëve që ka dhe të dheut, sepse kur ka shumë rrojnë, nuk ka dhe që ta ushqej. Plus që duhet bler, janë, po shikoni, janë ca copza të bardha. Ky është ushqyes. Dhe thes plehu që është i marrë në dajt. Do më duhet pa tjetër që këto rënjë t'i heqë dhe kenë ushqysën e duhur për të rritur më tutje. Se dhe kur i shof gjethet e daloj pëse lulja nuk po më rritet më, pëse se ka të freskin. E daloj gjethet një atë themon ty, për shumë, kjo lulja këtu nuk është mirë, kjo këtu së është mirë, sepse i ka si të fyshkura. Ja, nuk du t'i ketë më jeshile, du t'i ketë si kjo. Do më thënë, është e fyshkur, du t'i ketë si kjo. Jeshile dhe më të forta, si kjo që kam në dorun. Kisha menduar në fillim, që të merresh edhe me lule të tjera në fakt, por edhe koha nuk na del gjithmonë. Unë një ditë ja kushtoj luleve gjithmonë. Dhe raporti normalisht që është sepse sa vi ke deri në shkollë, unë do zgjas sy, do shoh si kam lulet, ka një arsye. Ashtu siç kam dhe mimozën në krah të djathtë në obor që pat ju, dhe kthej kokën në krah të djathtë, si po ecën mimoza, si po rriten lulet, ato ti kpusun e para dhe hapi i parë që bëj kur vi në shkollë është në gjithë shkallë të shoh si kam. Domthonë kam një arsye shumë të fortë. Kur vi në hyrje të shkollës. Për të kujdesur dhe për lulet, normalisht që nuk e kam shumë kohën e lirë, nëse i bëj 3 herë në vit, më ndihmojnë Melisa
dhe Frida, që janë të dyat përkushtuara për lulet, dhe e din shumë mirë kur du t'ja heqish rënjët, si du t'a derësh dhe, si du t'a heqish atë rërë në fund. Do më thënë i kanë mësuar nga onde, kjo po thoshtë e Frida kam një abort të bukur, dhe më kemë mësuar dhe mua tani si të mere me lulet ke shpia ime. Është i gjë shumë pozitive kur mere dhe në zënësit. Unë kam bini 20 lule. Mami me thot që duhet të kujdesemi për to, sepse edhe shpia merë një disin e pastër, atë aromën e luleve më sakt, dhe janë shumë të bukur, me vërtet. Pedagogu i Universitetit Bujësor të Tiranës, Gjok Vuksani, njohës shumë i miri tekave të luleve, rendit rreziqet e tyre gjatë dimrit. Problemi kryesor gjatësinës së dimrit për lulet ambientet brendshme, kryesisht është temperatura, dhe kryesisht temperatura minimale, sepse përgjithsisht bimet ambientet brendshme kanë origjinën e tyre nga vende tropikale, dhe janë bim që përgjithsisht rriten në temperaturë mbi 10 gradë Celsius. Dhe kanë shumë nevoj që të kenë temperaturë të ngrohtë, mund të themi. Një piesë e madhe e këtyre bimve të ambienteve brendshme, temperaturë e ftoft i thanë, që thotë në gjuhën popullore, pra i dëmton në mënyrë piesore ose dhe përfundimtare. Përveç temperaturave, ka edhe një element pa të cilin lulet nuk do kishin buzqeshjen e tyre gati hynore. Problemi tjetër është ndriçimi. Lulet e ambienteve brendshme, në varësi të species dhe gjinisë që ato i përkasin, ka kërkesat ndryshme për ndryqim. Ca kërkojnë ndryqim më të male, ose ndryqim më të fuqishëm, ca kërkojnë ndryqim direkt, pra që rezet e djelit bjen direkt në bimën, ca kërkojnë ndryqim indirekt. Po deshet mund përmenim edhe ca shemër, për shumë begonia, lule shqiponia, fikuset, kanë nevojë për ndryqim të bolshëm, po jo direkt. Pra nuk i pëlqejnë rrezet e diellit, sepse ato mund t'i djegin, mund të shkaktojnë një ollë me ngjyrë kafe. Ky është problemi i ndriçimit. Dhe përgjithsisht bimet duhet vendosen në falësi të hapësirës që kanë në shtëpitë e tyre. Shqiptarët duhet i vendosin pikërisht në bazën e kërkesës së tyre. Ujitja, si bekim për lulet, ndodh që t'u kthehet në bumerang. Vuksani tregon se ku gabojmë. Bima përgjithsisht ka një inaktivitet gjatë periudhës së dimrit. Temperatura është e ulët, ndriçimi është i ulët dhe gjatë kësaj periudhe bima nuk ka aktivitet të fuqishëm, pra nuk harxhon shumë ujë. Dhe anviset përgjithsisht i shtojnë ujë në mënyrë të jo proporcionale. Ky është një nga bimet kryesore. Dhe unë do ju them një këshill praktike që ujitja duhet bëhet, sepse shpesh herë lexohet në literaturë ujitja bëhet një herë në javë, një herë në dy javë. Këto janë gjithmonë relative. Prandaj unë rekomandoj që ujitja të bëhet atëherë kur sipërfaqet e rendit të vazës ka filluar të thahet. Ose e thënë edhe akoma më thjesht, nëse prekum me majën e gishtrinjve, nëse dhëu i vazës lën gjurmë të gishtrinjve, do të thotë se ajo ka lagështirë. Nëse e prek dhe nuk ka asnjë lloj shenje, do të thotë se bima sipërfaqes është e thatë dhe duhet të ndryhet me ujitje. Fatale, për lulet e ambienteve të brendshme janë edhe sëmundjet e ndryshme. Një problem tjetër përsa i përket janë edhe sëmundjet e dëmtuesit, ose, si thuash, gjithë problematika e parazitve dhe sëmundjeve këpullore, të cilat janë shumë të lidhura me ato faktorët e rritjes, si që thashë që ikë më sipër. Sepse në qovë se ka ujtje tepër, ka shumë mundësi që të ketë sëmundjen e kalbëzimit. Në qovë se ka plehrim të papërshtatshëm, bima rritet e gjatë, e hollë dhe e brisht për mirëmbajtje. Pra, vinë kryesisht si pasoj e mos mirëmbajtjes të mirë dhe të përshtatshme të bimes, vinë pastaj edhe pasojt e tjera që janë sëmundje dhe dëmtuese. Një simfoni e heshtur që të razojnë gjithë universin janë lulet, e ato kanë sekretet e tyre. Përgjithsisht lulet blien nga dyqanet e luleve apo edhe nga firmat furnizuese. Dhe që ndodhë? Ndodhë që lulja kur vjen nga, sidomos një piesë e madhe, mund të thejmë, rreth 80% e luleve të ambientet brendshme, vjen nga vendet e tjera, pra kryesisht nga Holanda, Italia, Greqia, dhe bima vjen e trajtuar në mënyrë të përsosur. Dhe që ndodhë? Kjo bim e lashtuar në qovë se mund të thejmë, vjen në shtëpijat tona, ku kushtet janë tërsisht të tjera. Mund mos kemi ngrohje, mund mos kemi ndryqim të mjaftueshëm, mund mos t'i japim ushqimin e mjaftueshëm, dhe si thuash,
e thënë në gjuhën në thjesht, bima pëson një shok. Dhe përgjithsisht ky momenti nga blerja derisa ajo adaptohet ose aklimatizohet me kushtet konkrete të shtëpisë, është një periudhë e vështirë relativisht. Pastaj, pas saj momenti, si thua, bima është stabilizuar dhe e ka më të lehtë. Dhe dy këshilla praktike. Në qoftë se do ta zhvendosim bimën, nuk është mirë ta zhvendosim shpesh bimën në vende të ndryshme të shtëpisë dhe mundësisht të shënohet në pozicionin ku ka qenë më përpara në raport me dritën që përgjithsisht është dritarja. Dhe zhvendoset në të njëjtin pozicion edhe në qoftë se zhvendoset në një dhomë tjetër apo në një vend tjetër, pa me të njëjtin kundrejtim që ka pas bima. Një nga ato profesorët tanë thonte il piante canta. Pra bima këndon. Ideja është që bima, edhe një sy i servito e shef nga ana jashtme, se bima është e shëndechme, ka gjithët hapër e plotësisht, në që se ka lullë, lullit i ka të hapër me trugor, pra me sasit, malet, ujt në të, dhe e shef me një sy të servito e kupton me një herë atë se ajo është një bim e lumtur, në që se mund të themi ne. Që se bima ka gjithët varua, ka gjithët që i ka në rendë, ka rritje të sërgjatur për atë holë, ato gjatësia ndërnyjeve është e madhe, atëherë do të thuash se kjo bim ka probleme. Dhe problemet janë disa lloje. Mund të jenë problemet mungesës ushqimit, të lëndëve ushqyese që themi në gjuhën teknike, mund të jenë problemet të tepricës së elementeve ushqyese, mund të jenë problemet ndryqimeve siç e thashë çik më sipër, ose mund të jenë edhe probleme të temperaturave të larta që nuk i diskutuam deri tash dhe të ulta. Unë do thoja se forma më e mirë e suksesit në kultivimin e bimëve në ambjenteve të brendshme është zgjedhja e tyre. Për shembull mund t'ju them se ne flasim me emër latinisht Schefflera. Arbricola është një bimë që e quajnë në lule president ca, është një bimë shumë e përshtatshme të ambjenteve të brendshme, është një lloj palme e shtëpisë ose areka, që është një bim shumë e përshtatshme. Të përshtatshme janë edhe fikus elastika, fikusi që është një bim tradicional në Shqipëri, apo lule shqiponja monstera, sepse në qoftë se do të marrësh një bim, për shembull si kroton, apo si morantet, për shembull, janë bim që janë shumë delikate për të mbajtur në mjediset e shtëpisë. Lulet ambientave të jashtme, ose bimet e pejsazhit, i themi, janë bim që rriten në ambientet të hapura. Pra rriten në kushtet naturale të temperaturës, dritës dhe lagështirës. Ne jemi një vend që gjithë pjesa bregdetare e Shqipërisë ose pjesa fushore e Shqipërisë shtrihemi në zonën mesdhetare. Unë ju them me bindje që Shqipëria i ka kushtet të shkëlqyera për kultivimin, pothuajse të gjitha llojet luleve, edhe bimëve zbukuruese.